Pyetja radhës thotë kështu: kam baban 64 vjeçar dhe një ditë i thash që ta mësoj leximin e Kuranit dhe më tha mos më ngushto se s'mundem. Çfarë duhet të bëj? Në qoftë se nuk arrin që të mësojnë Kuran, ai nuk është i obliguar për gjë të tillë. Por përpiqu me të mirë. Këshilloj me të mirë. Të gjesh kohën dhe rastin e foliqëm për ta këshilluar. Pikë së pare duhet ta respektosh, të nderosh, t'i shërbesh ati, në mënyrë që të krijosh terrenin e përshtatshëm për ta këshilluar. Se shumë vëllezër, ndoshta i këshillojnë prindit të tyre, etërit të tyre, gjyshërit të tyre, por nga ana tjetër, nuk i respektojnë, nuk u binden, nuk u shërbejnë, nuk u bëjnë mirë. Dhe normalisht në rastet e tilla këshilla është e vështirë që të pranohet prej tyre. Dhe inshallah mund të filloj. Allahu i lartësuar mund t'i hap zemrën. Allahu i lartësuar mund t'i hedh dritën e udhëzimit në zemrë dhe të fillojnë të lexojnë Kur'anin. Gjithsesi, nëse nuk arrin që të lexojnë Kur'anin, dhe normalisht që në një moshë të thyer, në një moshë të tillë është e vështirë që të fillojnë të njohë shkrojat dhe të fillojnë të lexojnë Kur'an. Por nuk është e pamundur. Kemi raste, për shembull ne dimë në Shqipëri raste të shumta, njerëz të moshuar të cilët kanë mësuar shkrojat, kanë filluar të lidhin fjalët, të lexojnë Kur'an, ndonë se jo rrjedhshëm, por lexojnë Kur'an, elhamdulillah. Dhe da janë shprehur që sigur e kemi filluar jetën nga e para. Pra duke filluar, duke lexuar Kur'an, duke shijuar të mirësitë të mëdha. Prandaj me të mirë, me të butë inshallah utara, ndoshta do të bindet dhe do të fillojnë të njohë shkrojët e Kur'anit dhe të lexojnë Kur'anin.